Gjon Muharrema, i njohur ndryshe me emrin e artit John Steers, fitoi vendin e tretë në Eurovision, ku përfaqësonte Zvicrën. Talenti i tij nuk kaloi pa u vënë re edhe nga mediat evropiane, të cilat e përgëzuan për performancën e tij mbreslënëse. Mirë po, mediat serbe kanë sulmuar talentin e ri, për shkak se kur Shqipëria i dha Zvicrës 12 pikë, ai bëri me duar Shqiponjën. Një bum artikujsh dhe komentesh negative në mediat vendase e cilësuan veprimin e djaloshit shqiptar si një provokim, e madje një skandal. Ndërkohë dhe njerëzit në rrjetet sociale drejtuan një morrisharjesh ndaj John Steers, duke kërkuar skualifikimin e tij. John Steers arriti të marrë vendin e parë nga jurit profesionale, por kur u bashkuan me votat e publikut, Italia përmbysi rezultatin duke e kaluar e para. Franca e dyta dhe në vendin e tretë Zvicra.